çdo çast. Dhe që të diskutohet topi i parë në këtë takim. Čekovski apo Abu arrin që ta prek Čekovski deri tek Marinov. Pikët e para i shënon Stanimir Marinov. Letar mjaft i dashur nga tifozët në Prishtinë, kësaj radhe kthehet por në Prizren. Duke që e njërë nga lojtarët kryesor, Abu me dy pikët e parat për Prizrenasit. Shte pikërisht Busi që ishte lojtari më i miri i javës së parë në Balkan League. Gjuajtja për 3 pikë. Arrin që të shënoj Marinov dhe Berisha i vetmuar. Dardan Berisha i përgjigjet Gerti Shima. Nuton depërtimin prang Zimorinës, përmbi Zimorinën, shënon 2 pikë Gerti Shima. Elamin nxjerr topin jashtë. Pasimi të Dardan Berisha për 3 pikë. Dardan Berisha mbet topin. Morina, të njëjtën gjë e bën edhe Gerti Shima. 3-1 në aksion. Morina i vetmuar arrin që të shënoj. Dash ti liron të vend Gerti Shima, edhe një shënim i Dardan Berishës. Kjo është e për Busi. Deporton Busi, asistim perfekt. Abukar rëzohet, topin e vjedh Granit Rugova, kundër zbritje shpejt Gerti Shima, 22-23.